Zatem shtok tilum ta bëjmë një promovimin e një pjesë të një projekte transition të përbashkët në mes të Këshillit Evropian edhe dy komunave, komunës së Voshtresë dhe komunës së Mitrovicës, i cili është projekt dyvjeçar. Në fjalë tjera, pjesa e parë për këtë vit është realizuar. Në implementimin e IA2K-s, e cila përfshihet se më vërtet ka bërë një punë jashtëzakonisht mirë. Dhe në shumë interes për turizmin kësaj pjesë të regionit Shalës. Ku përshihet që do të ndërtohet një shteg me gjatësi deri në 10 km për esje, për rapime, për ciklizëm. Ndërsa ne posa pam poshtë atje një objekt i trashëgimisë kulturore, është fjala për një mulli i cili me të vërtet duke jashtëzakonisht mirë dhe u pa që përveç që ishte në duke i mirë, ishte me shumë interes ekonomik për familjen zotit Sejdi, ndërsa për familjen Parduzi, disa familje tjera në fshatin Slakovsk, pamë se ishën zhvilluar disa projekte si ngritët serave që u provonin perime shumë cilësore dhe u vrejtë se më të vërtet familje që i kishën përfituar nga këtë projekt ishte me shumë interes për ta. Dhe ata që kishën përfituar më të vërtet nga këtë projekt përmbajtën e pulë dhe prodhimin e vezëve u pa se kishin në vërtet interes ekonomik transishëm të levërdeshëm. Dijet se kjo projekt ka kushtu dikon rrëth 470.000 euro dhe pjesa me madhe natyresh vjen nga Këshilli Evropian, ndërsa Voshtreja dhe Mitrovica participojnë me një pjesë më të vogël, Voshtreja me 25.000 euro dhe Mitrovica dikon me 80.000 euro. Them që kena fillu të investojmë edhe në regionin e Shalës dhe ky investim i parë që vjen në përmes Komisionit Evropian, ndërsa ne si komunë kena kriju e qase me rrugë të asfaltura deri në Slakovs, po edhe me dy rrugë tjera, një që lidhë Voshtrin me fshatin Skrom, e që do të vazhdoj pasaj për Vesekovce edhe Kurilov. Dhe një tjetër rrugë gjithashtu që hynë në Shalë, që është realizuar në bashkëpunim me Komunën Mitrovicës dhe me Ministrinë e Pushtetit Lokal, është rruga që dërgon nga magistralja në përmes fshatit Sum, drejt fshatit Rashan dhe që delin në Trëstenë.